Jemi që të fikuar, përsa i përket standardet të ISO 20001 për menaxhimin e sigurisë ushqimore, ISO 9001 për menaxhimin e proceseve dhe sigurisë. Gjithashtu, ne jemi certifikuar në standardin halal, shumë i rëndësishëm për konsumatorin, të cilët e kanë përqasur shumë shpejt produktet ZEKA Natural në sajt të këtij standardi. Objektiv tjetër i politikës së cilësisë të shoqërisë janë gjithashtu edhe dy standarde, të cilat ne jemi certifikuar, siç është standardi i menaxhimit të ambientit 14001 dhe 18001, shumë i rëndësishëm për sigurinë e personelit në punë. ZEKA Natural jep shumë fokus personelit, mirëqenies së tyre dhe një ambienti të këndshëm punë.